Faleminderit doktor Skënderi. Pra, siç shihet nga prezantimi I këtyre shifrave, ka një tendencë ulje që me sa duket, ajo tendencë ulje që ka qenë vënë re edhe dy javë më përpara, me sa duket është deri diku e qëndrueshme. Dhe komiteti mendon që këto shifra janë si rezultat I efikasitetit të masave të propozuara nga komiteti disa javë më parë dhe njëkohësisht edhe një tendence pozitive që është vënëre edhe në popullat në lidhje me respektimin e masave, që është vënëre që ka një përmirësim të lehtë të zbatimit të masave nga ana qytetarëve, por gjithsesi ajo nuk është, na vjen keq ta themi, por nuk është në nivelet e dëshiruara dhe në nivelet në të cilat kërkon situata që të përballohet si duhet. Nga ana tjetër, siç vjet re edhe nga hartat që kemi konsultuar në Europë, kemi në disa vende, siç e tha dhe drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik, Europa po përballet me një rritje të numrit rastesh dhe disa vende po hyjnë ato që e quajnë edhe val të tretë. Dhe është e qartë, mund të shikojmë këtu kemi rritje të rastesh, kemi në Gjermani, kemi në Francë, kemi në Itali dhe disa vende po kanë në fuqi edhe ato që quhet izolim selektiv. Prandaj, pavarësisht uljes të indikatorve, ato përsëri mbeten në nivelin që të sugjerojnë që situata vazhdon të jetë një situatë delikate dhe jo një situatë në të cilën duhet të jemi të kënaqur. Prandaj, për të arsye, komiteti ka vendosur që masat që kanë qënë deri tani kanë qënë të efekshme dhe ato të mbeten në të njëjtin nivel edhe për dy javë të tjera. Pra, ti përsërisim edhe një herë, do të vazhdoj të mbetet ora policore, do të filloj në orën 20 deri në orën 6 të mëngjesit, ku do të lëvizet vetëm për emergjenca shëndetësore ose për emergjenca pune, baret e dhe restorante do të vazhdojnë të jenë të mbyllura në orën, do vazhdojnë të punojnë deri në orën 8, dhe mund të vazhdojnë pasaj vetëm me shërbimin delivery, shkollat do të vazhdojnë të mbeten online, po kështu fluturime në Britaninë e Madhe edhe për të periudhë dyjavore do të mbeten të pezulluara dhe njëkohësisht vazhdon të mbetet në fuqi edhe për dy javë ndalimi I grumbullimeve me më shumë se sa 10 vetë. Pra jemi në të njëjtin nivel masash që kemi qënë edhe për para dy javësh.